Global Engineer Girls është një iniciativë e cila ka filluar në vitin 2015 në Turqi nga Fondacioni Limak, me qëllim suportimin e vajzave të cilat studiojnë në fushat STEM, përkatësisht në fushat e inxhinierisë. Tani kemi diku rreth mbi 2000 vajza të cilat janë pjesë e programit kësaj iniciative, sa i përket në kuadër të programit global. Përpas në Turqi, në vitin 2022 kemi filluar iniciativen edhe në Kosovë, më pas jemi zgjeruar në Maqedoni, në bregun e Fildisht, Mozambik, Arabi Saudite, Spanjë dhe Angli. Kemi diku rreth 8 shtete ku kemi iniciativen e cila është aktive. Në Kosovë ne deri më tani kemi pasur 73 studente cilat kanë qenë pjesë e kësaj iniciative, aktualisht kemi rreth 20 studente. Ajo që ne ofrojmë është një program i cili është i adaptueshëm për secilin shtet apo në bazë të nevojave të cilat kanë studentët në fushat e inxhinierisë. Në Kosovë ne i suportojmë vajzat me aftësi digjitale, me aftësi ndërpersonale apo trajnime për aftësi ndërpersonale. Pastaj në një avancim më të madh të gjuhës angleze, po ashtu i ofrojmë edhe mentorim. Mentorimi bëhet nga mentorët të cilat janë vullnetarë dhe të cilat janë të fushave të ndryshme, mirë po përkatësisht në inxhinieri apo në bazë të atyre se edhe që ka studiojnë studentët. Kemi një bashkëpunim me 5 universitete publike, me Universitetin e Prishtinës, Universitetin e Gilanit, Universitetin e Mitrovicës, Prizrenit dhe Ferizajit. Këto vajza përpas këtyre trajnimeve cilat ne ofrojmë, ato po ashtu janë edhe përfituesit të një burse. Kjo bursë dhe këto trajnime fillojnë qysh në studimet në vitin e parë, apo në rast se ne i pranojmë studentët edhe në vitin e dytë, atëherë vazhdon ngace. Mirë po deri në përfundim të studimeve, ato do t'jenë pjesë e iniciativës. Më pas përfundimit të studimeve, ne bëjmë të pamundurën që t'i ofrojmë mundësi praktike dhe mundësi punësime. Deri më tani kemi punësuar disa vajza. Një është të punësuar në Sharcem, dy tjera janë të punësuara në Nedzio, më pas kemi edhe 3 studente tjera cilat janë të punësuara në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Qëllimi ynë është që ato të punësohen në fushat në cilat studiojnë dhe jo në fushat tjera apo në departamente tjera. Prandaj edhe kompanitë me cilat bashkëpunojmë apo të cilat na suportojmë i përkasin fushave të inxhinierisë. Aplikimi tjetër i cili do të hapet do të jetë në muajin shtator dhe tetor dhe ne inkurajojmë të gjitha këto vajza të cilat janë studente në këto universitete publike të këtyre qyteteve që të aplikojnë për shkak se është një mundësi e mirë për avancimin e tyre profesional dhe personal. Përpos trajnimeve dhe bursave, ato dhe mentorimeve, cila është një pjesë kruciale e këtij programi, ato janë përfituese edhe të webinareve online nga ekzekutiv apo nga persona cilat janë në pozita ekzekutive shumë të larta, si në grupin e kompanive Limak, po ashtu edhe në kompani tjera, po ato do të mësojnë nga përvoja atyre si dhe nga punat cilën ata e drejtojnë. Po ashtu njëra nga momentet apo njëra nga pjesët më interesante kësaj iniciative cilën e pëlqejnë këto vajza është edhe takimi në Istanbul 3 ditor ku të gjitha vajzat nga shtetet cilat i përmenda më herët vinë dhe takohen me gjitha studentet e tjera, po ashtu duke përfshirë edhe studentet nga Kosova, për një takim 3 ditor ku ka panele të ndryshme diskutimi, ka fjalime inspiruese, ka workshope të ndryshme, dhe vajzat përfitojnë një uri të veçantë gjatë këtij programi. Kështu që njëri ndër programet i cili ka në veti të gjithë komponentët kryesor për suportimin e vajzave në fushat STEM, që të kemi sa më shumë përfaqësim më të denjë dhe më të madh në inxhinieri, është programi apo iniciativa e cila tani është aktualisht në përfaqësim nga viti 2020.